Këto pamje që shihni janë ujrat e zezat të cilat derdhën në lumin drinos të Gjirokastër. Në të gjithë gjatësinë e tij, ky lum prej të paktën 2 vitesh është krejtësisht i ndotur nga depozitimi i ujrave të zeza. Kjo situatë, cilësohet si alarmante nga pronarët e bizneseve që operojnë në zonën e quajtur Ura e Lumit, pasi insektet dhe era e padurueshme bëjnë që askush të mos frekuentojë bizneset e tyre. Vetë ora 1 e mbyll, punoj farmacinë, vetëm lokalin e kam mbyll, kam 2 vjet që kam mbyll lokalin, se këtu nuk rri dot. Do po të rrish vetëm të vdesësh në erë. Tu shkarkojnë tëra kanalet, para nuk shkarkojshin. Ka 2 vjet që tëra kanalet lidhen këtë, tëra shkarkojnë këtu, ujrat e zeza. Ata tregojnë se kanë kërkuar vazhdimisht zgjidhje të situatës nga bashkia Gjirokastër, po institucioni drejtuar nga Flamur Golemi, sipas banorëve, nuk ka reaguar as pak ndaj këtij shqetësimi, për të cilin është vënë në dieni disa herë. Kjo gjë ne hapun para, nuk ka patur ndërtime në para. Tani bëhet në bashkia që dhe ndërtime, kënë e tyre, si të temë. Ka vajtur që kur që Zamira, e para Zamira, se tani të Flamur Golemi ka vajtë 3-4 herë, s'po bëhet gjë, s'po bëhet kanali.